Βάιτα με κάμτε μία. Εδώ πάκα ακόμα τώρα με άρχιβο. Νου μάτε σε έφυγε με τρόπι. Τι σα είδε γέννη. Με έφραγμαν λά. Ήκους του. Γιαστ βιέτα. Νου το ταμαρτός. Ψε ήταν άνα. Αγιώτα αστε χαλψουέρτα. Sa prej nesh e ka gjetur veten në situata të tilla, ku besimi për të ndrequr diçka, të bëj të përfundosh akoma dhe më keq. Kështu fillon dhe historia e Hyre Braus, e ardhur nga një familje masakruar çame në qytetin e Cerikut. Banesa e saj e parë do të ishte poshtë një ure. Pas shumë tentativash, Partia Komuniste do të jepte një banesë me plotëndra për të ardhmen, dhe e bindur për të ndryshuar fatin e jetës së saj, donse ngjyrat e jetës ishin të zymta, ajo ishte plot ngjyra. Do të ishte vetëm 18 vjeçe, dhe shëndeti Hyres do të përkeqësohej duke detyruar të shtrohet në spitalin e Elbasanit. Mjekët, të cilët kishin shumë dyshime për sëmundjen dhe mendonin që shkaqet ishin të shumta, vendosën që të gjitha pikpyetjet e tyre t'i eliminonin, duke kryer një sër operacionesh në trupin e saj, duke sjellur kalbëzimin e trupit. Ajo do të qëndronte 6 muaj me bark të hapur, pasi qepjet nuk mbanin, ku disa organe dolën jashtë funksionimit. Nuk do të mjaftonte kjo, por Hyre Braus, nga antibiotikët e shumtë, do të kalonte në një reaksion, donse ende jepte shenja jete. Ajo do të shtrohej në morg dhe e gjallë do të shite se si mjekët po kryenin autopsinë e saj. Ka qëndër hyrje e vllajt, i cili pas një përleshje me mjekët, mundsoi që motra e tij të shkonte me urgjencë në spitalin ushtarak të Tiranës. Pas një viti mjekim të vazhdueshëm, Hyre Brau kishte filluar të rikuperonte veten, por mjekët nuk jepnin shpresa. Nëna e saj vendosi t'i bënte një fotografi që mendohej të ishte e fundit, por mrekullia ndodhi. Hyrja del shëndoshe mirë nga spitali ushtarak i Tiranës, donse mishi i saj kalbur ende nuk ishte rikuperuar totalisht. Mjekët këshillojnë nënën që Hyria për një periudhë 6 vjeçare nuk duhej të martohej për faktin se mishi i saj nuk mund të përballonte 7 zanin dhe barku do të rihapej sërish. Vitet kalonin dhe plagët po mbylleshin, por fjalët e njerëzve fatkeqësisht kurr nuk u mbyllën. Ata shikonin si një fantazm që ecte në qytet, dhe çdo djalë që do të vinte për të kërkuar dorën e saj për martesë, do ndeshej me fjalët: "Të sëmurën do të marrësh. Ajo nuk lind. Nuk është për familje. Është e sëmur." Një familje e madhe, me 8 fëmijë. Jetesa ishte tepër e vështirë. Kunetët që do të flinte pa ngrën do të ishin të panumërta. Kryetari i këshillit nuk pranonte ta fuste në punë pa përfituar seksualisht ndaj saj. Lutët e prindërve do të ishin të vazhduar, pasi shëndeti Hyries nuk po merrte rrugën e duhur. Nga kjo situatë e krijuar dhe me një bark të boshatisur, Hyrie Braho vendosi të djeg veten e saj me vajguri, ku fatmirësisht ka qendër hyrja familjarëve që bëri të mundur që ajo të shpëtonte. Pas viteve 90, Hyria do të shkonte në Greqi për të punuar, duke bajtur një zonjë të moshuar, por dhe në shtetin grek sërisht operacione do të ishin të pandara për të. Ajo do të operohej për shkak të një numri të konsiderueshëm gurësh në tëmth. Mjekët grek që operuan, kur pa mbarkun e saj të çarë në mes, u habitën, duke u shprehur se në kështu nuk ktherin baktit për festat e fundvitit. E detyruar të kthehet në Shqipëri, ajo do të jetonte me skamjes dhe varfërisë ekstreme, e vetme, pasi asnjëherë nuk u martua dhe të krijonte një familje. Ajo sërish mundohet t'i jap fund jetës e saj, por që do të shpëtohet nga fqinjët. Siç duket, mjekët dhe sot për shëndetin e Hyrie Braus kanë ende dyshime, duke i dhënë mjekime të kundërta. Sërish shpresën do ta gjente në mjekësinë greke. Kjo është jeta e Hyrie Braus, e cila kërkonte shpëtim për jetën, por u kthye në një eksperiment për mjekët.